ne do ta ruajmë këtë gjykim dhe në fund të kësaj ore po besoj që do të jemi në gjendje të shohim se si mund ta thjeshtëzojmë ose si do të mund ta thjeshtëzonim një gjykim të tillë. Në logjikën propozicionale i kemi edhe disa ligjësi të caktuara ose disa ekuivalenca logjike, të cilat janë shumë të rëndësishme dhe të cilat përdoren gjatë kohës. Një ndër më të rëndësishmet është ajo që quhet komutativiteti i konjunksionit. Ose ndryshe thuhet thjesht që konjunksioni është komutativ. Mënyra se si mund të shkruhet kjo është që nëse i kemi dy gjykime dhe e kemi konjunksionin në mes të tyre, atëherë edhe nëse do ta merrnim konjunksionin në radhitjen e kundërt, do thotë B konjunksion A, kjo do të ishte saktësisht i njëjti gjykim, ose këto dy gjykime do të ishin ekuivalente, edhe këtë mund ta shkruajmë thjesht përmes ekuivalencës së këtyre dy gjykimeve. Arsyeja pse kjo është e vërtet mund të shihet më së thjeshti përmes një tabele të vërtetësisë. Nëse e kemi një tabelë të vërtetësisë edhe i kemi vlerat e vërtetësisë së A-s dhe B-s, atëherë mund ta krijojmë konjunksionin në mes të A-s dhe B-s, edhe konjunksioni i ka këto vlera të vërtetësisë, dhe gjithashtu mund ta krijojmë edhe konjunksionin në mes të B-s dhe A-s. Tani, kur filluam me konjunksionin, ne e shikuam këtë kolon dhe pastaj e bëm konjunksionin me këtë kolon. Tani, kur e bëjmë konjunksionin mes B-s dhe A-s, e shikojmë këtë kolon dhe pastaj e bëjmë konjunksionin me këtë kolon. Edhe siç mund ta shihni, këto dy kolona janë thjesht të njëjta, ose kjo mënyrë e të bërit të gjërave në çon te rezultati i njëjtë. Sidoqoftë, në mënyrë që të jemi edhe më eksplicit, unë dua që këtu ta shënoj, ta filloj një tabelë të re të vërtetësisë dhe këtu ta shënoj B-n dhe këtu ta shënoj, ose po e krijoj krejtësisht një tabelë të re të vërtetësisë në mënyrë që të mos shkaktoj konfuzion. Edhe tani thjesht po ja undroj vendet B-s dhe A-s. Do thotë në vend të A-s tani e kemi një gjykim të cilin quajmë B dhe në vend të B-s e kemi A-n. Nëse tani e krijojmë konjunksionin në mes të këtyre dyave, në mes të B-s dhe A-s, atëherë konjunksionin në mes të B-s dhe A-s shkon në po të njëjtën mënyrë sikur më herët, është konjunksionin në mes të kolonës së parë dhe konjunksionin në mes të kolonës së dytë. Edhe kjo është i vërtetë në rastin e parë dhe është i pavërtetë në 3 rastet e tjera. Edhe po mund ta shihni këtu i kemi dy tabela të ndryshme të vërtetësisë, por megjithatë kjo kolona këtu dhe kjo kolona këtu janë saktësisht e njëjta kolon, i kanë të njëjtat vlera të vërtetësisë, edhe kjo na tregon që këto dy gjykime të përbëra janë ekuivalente, ose më mirë themi na tregon që konjunksioni është komutativ. Njëjtë edhe disjunksioni është komutativ. E kemi këtë ligjësinë këtu, ku në vend të konjunksionit zëvendësohet me disjunksion. Edhe po besoj që është e vetëkuptueshme edhe pse disjunksioni e bën këtë gjë. Tash, nëse e shikojmë më për afër, mund ta shohim një detaj tjetër i cili na tregon pse konjunksioni edhe pse disjunksioni janë komutativ. Atëherë konjunksioni është komutativ për shkak se këto dy kolona e kanë vlerën e njëjtë të vërtetësisë. Kolona po mënoj këto dy rreshta, rreshti i dytë dhe rreshti i tretë. Rreshti i dytë e ka një vlerë të vërtetë dhe një vlerë të pavërtetë, kurse rreshti i tretë e ka një vlerë të pavërtetë dhe një vlerë të vërtetë. Nëse e shikoni me kujdes, në momentin që e ndrojmë A-n dhe B-n, këtu i kam ndruar identitetin e A-s dhe B-s. Po paramendojeni që nuk e ndrojmë identitetin, po thjesht u ndrojmë vendet A-s dhe B-s,
do thot thjesht e vazhdojmë tabelën e vërtetësisë ku këtu e vendosim të parën bën, edhe të dytën e vendosim anë dhe pastaj e kryejmë konjunksionin e njëjtë. Ajo që është interesante është që kur të ndrohen vendet e A-s dhe B-s, atëherë të gjitha vlerat e vërtetësisë mbesin të njëjta dhe të gjitha rreshtat mbesin të njëjtë, përpos që rreshti i dytë me rreshtin e tretë i ndrojnë vendet. Pse është kjo? Kjo është për shkak se në rreshtin e dytë, kur e kemi A-n dhe pastaj B-n, e kemi të vërtetën dhe të pavërtetën, kurse këtu të B-ja pastaj A-ja kemi të pavërtetën pastaj të vërtetën. Kështu që rreshti i tretë këtu është bërë rreshti i dytë, kurse rreshti i dytë këtu është bërë rreshti i tretë. Këtu po mund ta shihni që ne nëse e ndrojmë vendin e dy gjykimeve si kolona në një tabelë të vërtetësisë, krejt çka bëjmë është që e ndrojmë rreshtin e dytë me rreshtin e tretë. Edhe nëse operacioni, në këtë rast operacioni i konjunksionit është i tillë që e respekton ndrrimin e rreshtit të dytë me rreshtin e tretë, në kuptimin që e ka të njëjtën vlerë në rreshtin e dytë dhe në rreshtin e tretë, atëherë normalisht që ndërrimi i vendit të kolonave nuk do të ketë kurfar efekti. Edhe kjo është e vërtet edhe sa i përket konjunksionit, është e vërtet edhe sa i përket disjunksionit, për shkak se edhe disjunksioni është i vërtet dhe i pavërtet, dhe nëse po mund ta shihni, disjunksioni në rreshtin e dytë i ka vlerat po të njëjtat, e ka një vlerë të vërtetësisë, kështu që për këtë arsye edhe disjunksioni është komutativ. Komutativiteti i një operacioni logjik shihet në atë se a e ka të njëjtë rreshtin e dytë dhe rreshtin e tretë të një tabele të vërtetësisë, nëse e shkruajmë tabelën e vërtetësisë në këtë renditje të rreshtave. Në anën tjetër, e kemi operacionin logjik të kondicionalit, edhe kondicionali, nëse po ju kujtohet kjo, kondicionali është i vërtet në të gjitha rastet, përpos në rreshtin e dytë, edhe këtu e shohim që kondicionali e then simetrinë në mes të rreshtit të dytë dhe rreshtit të tretë. Në rreshtin e dytë është i pavërtet, kurse në rreshtin e tretë është i vërtet. Prej kësaj mund të shohim që kondicionali nuk është operacion komutativ. Do thotë nuk është e njëjta gjë A kondicional B, sikurse B kondicional A. Thjesht nuk mund t'u ndrosh vendet, edhe arsyeja pse nuk mund t'u ndrosh vendet është për shkak se kondicionali është ndryshe në rreshtin e dytë dhe ndryshe është në rreshtin e tretë. Në anën tjetër, nëse e kemi konceptin e bikondicionalit, kjo gjëja këtu, kjo është e pavërtet edhe në rreshtin e dytë, kështu që mund ta shohim menjëherë që bikondicionali e ka një simetri në mes të rreshtit të dytë dhe rreshtit të tretë, dhe nga kjo mund të konkludojmë që bikondicionali është komutativ, edhe me të vërtetë bikondicionali është komutativ. Do thotë këtë mund ta shohim në një mënyrë tjetër, duke thënë që A bikondicional B është i njëjti gjykim si B bikondicional A, edhe këto janë ekuivalente në mes vete. Këto janë konceptet e komutativitetit, edhe se si komutativiteti plotësohet nga disa operacione logjike, si për shembull disjunksioni, konjunksioni, bikondicionali, edhe nuk respektohet nga disa operatorë të tjerë, sikurse janë kondicionali dhe kondicionali revers. Atëherë e kemi edhe një ose disa ligjësi tjera që quhen zakonisht si ligjësitë asociative. Edhe po e shuaj asociativiteti i konjunksionit. Asociativiteti i konjunksionit na tregon që nëse i kemi tre vlera të vërtetësisë, për shembull A, B dhe C, atëherë nëse e kryejmë një konjunksion në mes të B-s dhe C-s, edhe pastaj e bëjmë konjunksionin e gjykimit rezultues me gjykimin A, atëherë kjo është po e njëjta,
ose është ekuivalente me gjykimin i cili përfitohet nëse konjunksionet i bëjmë në një mënyrë tjetër. Nëse së pari e bëjmë konjunksionin në mes të as dhe bës dhe tek në fund e bëjmë konjunksionin me cën. Kjo na tregon që konjunksioni nuk ka rëndësi se në çfarë mënyre bëhet. Këtë mund ta vërtetojmë përmes një tabele të vërtetësisë, edhe tabela e vërtetësisë që e krijojmë tani nuk e ka vetëm 2 gjykime, po i ka 3 gjykime. Tabelat e tilla të vërtetësisë janë mjaft të shpeshta dhe nuk janë më të vështira se sa tabelat e vërtetësisë me 2 gjykime, vetëm që duhet të kenë 2 herë më shumë rreshta. Tani është shumë lehtë të shohim pse duhet të ketë 2 herë më shumë rreshta. Arsyeja është sepse duhet të kemi 8 rreshta në mënyrë që të arrijmë të reprezentojmë të gjitha kombinimet e ndryshme të vlerave të vërtetësisë të këtyre 3 gjykimeve themelore. Nëse do të kishim më pak se 8, nuk do të mund t'i trajtonim të gjitha kombinimet e vlerave të vërtetësisë një herësh. Edhe mënyra se si bëhet kjo është kështu, zakonisht shkruhet, edhe pse mund të shkruhet edhe në një renditje tjetër, varësisht sipas dëshirës. Edhe po mund ta shihni këtu që tani e kemi kombinimin e të gjitha mundësive, e kemi një mundësi ku të trijat janë të vërteta, e kemi një mundësi ku të trijat janë të pavërteta, edhe pastaj kemi mundësi të tjera ku 2 janë të vërteta dhe e treta është e pavërtetë, ose kemi edhe mundësi ku 2 janë të pavërteta edhe njëra është e vërtetë. Atëherë, për ta parë ekuivalencën, së pari e krijojmë një tabelë të vërtetësisë për këtë gjykimin këtu, edhe ky gjykim këtu, konjunksionin në mes të këtyre 2 kolonave, mund të krijohet përmes tabelës së vërtetësisë së disjunksionit, edhe është i vërtet vetëm në rastet konjunksionit, edhe është i vërtet vetëm në rastet kur të dyja janë të vërteta, kështu që është i vërtet këtu, është i vërtet këtu, edhe nuk është i vërtet asku tjetër, për shkak se në të gjitha vendet e tjera, në të gjitha rreshtat e tjerë, të paktën njëra është e pavërtetë, ose mund të jetë edhe që dyjat janë të pavërteta, sikur në këtë rast. Tani e kemi krijuar këtë kolonën këtu, dhe tani duhet ta krijojmë këtë gjykimin e përbërë që vrehet në anën e majtë të ekuivalencës. Për ta bërë këtë, e krijojmë konjunksionin në mes të kësaj kolone edhe kësaj kolone që e kemi derivuar, edhe ky konjunksion është i vërtetë në rastin e parë dhe nuk është i vërtetë në asnjë rast tjetër, për shkak se vetëm te rasti i parë e kemi situatën që edhe A-ja, edhe konjunksioni i B-s dhe C-s janë të vërteta. Kështu që po mund ta shihni që kjo nuk përsëritet në rastet e tjera. Atëherë e kemi kryer me anën e majtë të ekuivalencës, tash vazhdojmë me anën e djathtë të ekuivalencës. Për të ardhur deri te ana djathtë të ekuivalencës, na duhet ta shkruajmë së pari konjunksionin e A-s dhe B-s, edhe konjunksioni i A-s dhe B-s përbëhet nga konjunksioni i këtyre 2 kolonave, edhe është i vërtetë në këtë rast, edhe është i vërtetë në këtë rast, edhe nuk është i vërtetë në asnjë rast tjetër, për shkak se si po mund ta shihni, në të gjitha rastet e tjera, të paktën njëra ose dyjat janë të pavërteta. Kështu që në të gjitha rastet e tjera e kemi një të pavërtetë. Edhe në fund fare na duhet të bëjmë një tabelë të vërtetësisë për të gjithë anën e majtë të ekuacionit, të ekuivalencës, edhe kjo ana e djathtë të ekuivalencës bëhet duke e bërë konjunksionin në mes të kësaj, as konjunksion B-s dhe C-s. Kështu që krejt çka duhet të shikojmë është C-ja dhe A konjunksion B-ja. Edhe mund ta shohim që kjo është e vërtetë në rreshtin e parë, edhe nuk është e vërtetë në asnjë rresht tjetër, për shkak se sa herë është e vërtetë C-ja, konjunksioni i A-s dhe B-s është i pavërtetë,
ose anasjell tash. Sa herë që është i pavërtet konjunksioni as dhe bës, atëherë C-ja është e pavërtet ose dyat mund të jenë të pavërteta. Kështu që po e shihni që konjunksioni në mes të as dhe bës dhe pastaj konjunksion C-s është i vërtet vetëm në rreshtin e parë, edhe tani që i kemi të dy anët e ekuivalencës para nesh, ne thjesht mund ta shohim që kjo anë e majtë e ekuivalencës e ka saktësisht të njëjtën tabelë të vërtetësisë sikurse ana e djathtë e ekuivalencës. Edhe kjo na tregon që këto dy gjykime të përbëra janë me të vërtetë ekuivalente si gjykime. E njëjta gjë vlen edhe për operacionin e disjunksionit. Edhe disjunksioni është asociativ, edhe këtë mund ta shkruajmë kështu. Edhe gjithashtu, fakti që disjunksioni është asociativ mund të shkruhet ose mund të vërtetohet përmes një tabele të vërtetësisë e cila është shumë e ngjashme me këtë që po e shohim këtu. Është shumë e ngjashme, vetëm që vlerat tri kolonat e para normalisht do të jenë të njëjtat, por pastaj vlerat e kolonave të tjera do të jenë normalisht të ndryshme, po mund të vërtetohet në një mënyrë shumë të ngjashme. Këto janë ligjet asociative, edhe në fund i kemi edhe dy ligje tjera që janë mjaft më interesante se sa ligji asociativ dhe ligji komutativ, edhe ky quhet ligji distributiv. Atëherë ekziston një mënyrë më e thjeshtë për ta parë se pse vlen ligji asociativ i konjunksionit. Ligji asociativ i konjunksionit vlen sepse rrethanat nën të cilat kjo është e vërtet janë pikërisht të njëjta me rrethanat nën të cilat kjo është e vërtet. Kur është kjo e vërtet? Kjo është e vërtet kur edhe A-ja edhe konjunksioni në mes të B-s dhe C-s është i vërtet. Kur është i vërtet konjunksioni në mes të B-s dhe C-s? Është i vërtet vetëm atëherë kur edhe B-ja edhe C-ja janë të vërteta njëherësh. Kështu që kjo gjëja këtu është e vërtet vetëm atëherë kur A-ja është e vërtet edhe B-ja është e vërtet edhe C-ja është e vërtet. Për këtë arsye e kemi të vërtet vetëm në rastin e parë kur të trijat janë të vërteta, edhe të pavërtet në të gjitha rastet e tjera. Tani të kthehemi te ana e djathtë e ekuivalencës. Kur është e vërtet kjo? Cilat janë rrethanat nën të cilat kjo gjëja këtu është e vërtet? Kjo është e vërtet kur edhe konjunksioni në mes të A-s dhe B-s është i vërtet, edhe kur C-ja është e vërtet. Kur është i vërtet konjunksioni në mes të A-s dhe B-s? Është i vërtet vetëm atëherë kur edhe A-ja edhe B-ja janë të vërteta njëherësh. Kështu që kjo është e vërtet vetëm atëherë kur edhe A-ja edhe B-ja edhe C-ja janë të vërteta njëherësh. Ose më mirë të themi, arsyeja pse vetëm kjo është e vërtetë dhe të gjitha tjerat janë të pavërteta, është për shkak se vetëm në rreshtin e parë edhe A-ja edhe B-ja edhe C-ja janë të vërteta. Pasi që rrethanat nën të cilat kjo duhet të jetë e vërtetë janë të njëjta me rrethanat kur kjo duhet të jetë e vërtetë, atëherë mund të konkludojmë që këto dyja janë ekuivalente si gjykime. Për shkak se e vetmja gjë që e definon një gjykim të dhënë është totaliteti i rrethanave në të cilat ai gjykim është i vërtetë ose i pavërtetë. Të kthehemi te ligjet distributive. Edhe kjo quhet distributiviteti ose ligji distributiv i konjunksionit mbi disjunksionin. Edhe mënyra që shkruhet është kështu. E kemi një konjunksion, një disjunksion, më falni, në mes të dy gjykimeve themelore B dhe C, edhe pastaj e kemi një konjunksion me një gjykim jashtë klapave A-ja. Do thotë së pari e bëjmë një disjunksion në mes të dy gjykimeve dhe tek pastaj gjykimin rezultues e marrim në konjunksion me gjykimin A. Ligji distributiv na tregon që
ky gjykim është ekuivalent me një gjykim tjetër i cili mund të shkruhet si konjunksioni në mes të A-s dhe B-s disjunksion konjunksioni në mes të A-s dhe C-s. Kështu shkruhet ligji distributiv. Arsyeja pse quhet ligji distributiv është për shkak se, ose ligji i shpërndarjes, është për shkak se A-ja ose konjunksioni në një mënyrë po shpërndahet mbi përmbajtjen brenda klapës. Po shpërndahet mbi B-n duke e dhënë këtë dhe pastaj po shpërndahet mbi C-n duke e dhënë këtë dhe po e lën të paprekur disjunksionin në mes të B-s dhe C-s. Atëherë po e krijojmë një tabelë të vërtetësisë përmes të cilës e vërtetojmë këtë ekuivalencë logjike. Për tabelën e vërtetësisë i kemi 3 kolonat e para të njëjta dhe pastaj i kemi edhe disa kolona të tjera dhe për ta krijuar anën e majtë të ekuivalencës e kemi një disjunksion mes B-s dhe C-s, do të një disjunksion mes të këtyre dyjave. Disjunksioni në mes të B-s dhe C-s do të jetë i vërtetë në secilin rast, përpos kur edhe B-ja dhe C-ja janë të pavërteta. Kështu që disjunksioni do të jetë i pavërtetë këtu, edhe disjunksioni do të jetë i pavërtetë këtu, edhe në të gjitha rastet e tjera do të jetë i vërtetë për shkak se të paktën njëra ose dyat do të jenë të vërteta. Më falni se harrova ta shkruaj që jam duke bërë disjunksionin mes B-s dhe C-s. Pastaj, për ta krijuar anën e majtë të ekuivalencës, e krijojmë konjunksionin e A-s me këtë rezultatin e disjunksionit në mes të B-s dhe C-s. Kështu që e krijojmë konjunksionin në mes të kësaj kolone dhe kësaj kolone. Ky konjunksion do të jetë i vërtetë në këtë rast, në rreshtin e parë, për shkak se i kemi 2 të vërteta, do të jetë i vërtetë në këtë rresht, për shkak se i kemi 2 të vërteta, gjithashtu edhe në rreshtin e tretë i kemi 2 të vërteta, edhe pastaj këtu është njëra pa vërtet, po ashtu edhe këtu, po ashtu edhe këtu, edhe këtu dyat janë të pavërteta në rreshtin e fundit. Kjo nuk kupton që konjunksioni do të jetë i pavërtet në këto 5 rastet e tjera. Tani e kemi përfunduar punën me anën e majtë të ekuivalencës dhe tani shkojmë te ana e djathtë e ekuivalencës. Së pari e krijojmë një tabelë të vërtetësisë për A konjunksion B. A konjunksion B-ja është e vërtetë në rreshtin e parë, në rreshtin e dytë, siç po e shihni, edhe është i pavërtetë në të gjitha rreshtat e tjera. Kështu që shkruajmë këtë. Edhe pastaj e krijojmë A konjunksion C. A konjunksion C-ja është konjunksioni në mes të këtyre 2 kolonave, kështu që është i vërtetë në rreshtin e parë, është i vërtetë në rreshtin e tretë, edhe është i pavërtetë në të gjitha rreshtat e tjera, siç po mund ta shihni. Kështu që në rreshtin e parë dhe të tretë është i vërtetë, edhe është i pavërtetë në të gjitha rreshtat e tjera. Edhe në fund, për ta marrë anën e djathtë të kësaj ekuivalence, e krijojmë disjunksionin në mes të këtyre 2 konjunksioneve. Kështu që e krijojmë një disjunksion në mes të këtyre 2 kolonave, të cilat kanë rezultuar nga analizat e mëhershme. Nëse e marrim një disjunksion në mes të këtyre dyjave, disjunksioni do të jetë i pavërtetë vetëm në atë rast kur dyat janë të pavërteta njëherësh, do thotë do të jetë i pavërtetë këtu, gjithashtu edhe këtu do të jetë i pavërtetë, edhe këtu do të jetë i pavërtetë, edhe këtu, ndërsa në këta 3 rreshtat e parë do të jetë i vërtetë për shkak se të paktën njëra ose të dyja janë të vërteta njëherësh. Këtë e bën disjunksionin tek e fundit. Tani e kemi edhe anën e majtë të ekuivalencës, që është kjo, i ka 3 të vërteta dhe 5 të pavërteta, edhe pastaj e kemi anën e djathtë të ekuivalencës, që është kjo,
edhe i ka 3 të vërteta edhe 5 të pavërteta. Edhe kjo tabela e ekuivalencës na tregon që këto dy gjëra janë saktësisht të njëjta si gjykime. Ekziston edhe një gjë tjetër që është shumë e ngjashme me këtë, edhe kjo është ligji distributiv i disjunksionit mbi konjunksionin. Edhe mund të shkruhet në mënyrën krejtësisht të njëjtë, vetëm që konjunksionet zëvendësohen nga disjunksionet dhe disjunksionet zëvendësohen nga konjunksionet. Kështu që nëse e kemi një konjunksion, edhe pastaj e kemi jashtë klapës një disjunksion, atëherë ky disjunksion shpërndahet mbi përmbajtjet e klapës, do të shpërndahet mbi B dhe mbi C, dhe e lën të paprekur konjunksionin që ekziston brenda klapës. Ky është një ligj që është shumë i ngjashëm me këtë ligjin që e pam këtu, vetëm që ka të bëjë me distribuimin ose shpërndarjen e disjunksionit mbi konjunksionin, edhe për ta vërtetuar këtë ligj mund ta bëni një tabelë shumë të ngjashme të vërtetësisë. Edhe mund ta shihni që kjo ekuivalenca këtu është me të vërtetë ekuivalencë vërtetë. Këto janë disa nga ato që quhen ligje të logjikës propozicionale. Krahas ligjeve janë edhe disa gjëra të tjera, të cilat janë të vlefshme, janë të rëndësishme në gjykimin ose në logjikën propozicionale. Një gjë është ose një gjë që shihet shumë shpesh është e ashtuquajtura ose i ashtuquajtur gjykim i përbër konjunkcioni në mes të, ose po e marrim disjunkcionin në mes të as dhe negacionit të as. Kjo gjëja këtu. Tash kjo gjëja këtu është tautologji. Është e vërtet në cilin do rast të mundshëm. Çfarë do të qofshin vlerat e vërtetësisë të as dhe negacionit të as, gjithsesi do të jetë i vërtet kjo. Pse është kjo? Kjo është për shkak se nëse supozojmë që A-ja është e vërtet, atëherë negacioni i as do të jetë i pavërtet. Sidoqoftë, disjunksioni në mes të një të vërtetë dhe të pavërtetë është i vërtet. Në anën tjetër, nëse A-ja është e vërtet, edhe nëse A-ja është e pavërtet, atëherë negacioni i as do të jetë i vërtet, kështu që prap disjunksioni në mes të një të pavërtetë dhe një të vërtete do të jetë i vërtet. Këtë mund ta shohim përmes një tabele të vërtetësisë, ku e kemi vlerat e as dhe të negacionit të as. Vlerat e vërtetësisë të as, A-ja thjesht mund të jetë e vërtetë ose e pavërtetë. Më falni sepse bëra gabim. A-ja mund të jetë e vërtetë ose e pavërtetë, kurse negacioni i as i ka vlerat e inverse, mund të jetë i pavërtetë ose i vërtetë, edhe nëse e krijon një disjunksion në mes të këtyre dyjave, siç është kjo, do të mund ta shohim që disjunksioni është i vërtet në këtë rast, edhe është i vërtet në këtë rastin tjetër. Kështu që është i vërtet në të dy rastet, ose më mirë të themi, është tautologji. Tash, ne shumë shpesh i hasim tautologjit, kështu që ne e krijojmë një mënyrë të caktuar se si i referohemi tautologjive, edhe tautologjive zakonisht i referohemi thjesht përmes simbolit të vërtetësisë, edhe mund ta përdorim brenda gjykimeve të ndryshme. Zakonisht e shkruajmë pa ngjyrë bold në këtë mënyrë që thjesht të duket si të dhe të jetë e kuptueshme që është tautologji.
Në anën tjetër, shumë shpesh e kemi edhe rastin e kundërt të tautologjisë, edhe këtë rast e quajmë kontradikcion. Kontradikcioni është një gjykim i përbër ose i thjesht, i cili është i pavërtet në secilin rast. Edhe këtë, ose shembulli më i famshëm i një kontradikcioni është konjunksioni në mes të as dhe jo as. Konjunksioni në mes të as dhe jo as mund të bëhet përmes një tabele të vërtetësisë në mënyrë të ngjashme. Edhe kur e kemi konjunksionin në mes të këtyre dyjave, konjunksioni në rreshtën e parë është i pavërtet, për shkak se të paktën njëra është e pavërtet, edhe gjithashtu edhe në rreshtën e dytë është i pavërtet për arsyeën e njëjtë. Këtu po e shohim që është i pavërtet me të dyja rastet. Këtë e quajmë kontradikcion, edhe kontradikcionin zakonisht e shënojmë me një shenjë të pavërtetësisë, por vetëm pa bold, në mënyrë që të jetë e qartë që nuk po flasim për një vlerë të vërtetësisë, po flasim për një kolekcion të vlerave të vërtetësisë, të gjitha prej tyre janë të pavërteta. Tash, kontradikcionin edhe tautologjinë, këto në vetvete janë gjykime, apo shihni, kjo është një gjykim, edhe kjo është një gjykim në vetvete, edhe këto mund t'i përdorim në gjykime të ndryshme. Për shembull, nëse e kemi a konjunkcion një tautologji, atëherë me çka është e barabartë kjo? Kjo është e barabartë me, ose me çka është ekuivalente, ta them më mirë. Kjo është ekuivalente me këtë gjën këtu. Thjesht e shkruajmë an dhe pastaj e shkruajmë tautologjin. Edhe tautologjia është thjesht kjo gjëja këtu pa bold. Tautologjia është e vërtetë në të dy rastet. Është thjesht një gjykim të cilin vetëm ja dham këtë emër. Edhe nëse e krijojmë konjunksionin në mes të një gjykimi a dhe tautologjisë, atëherë këtu do ta kemi një të vërtet, edhe këtu do ta kemi një të pavërtet, siç po mund ta shihni. Sidoqoftë, ku e kemi parë këtë kolon këtu? Këtë kolon e kemi parë saktësisht e A-ja. Po e shihni që A-ja si kolekcion i vlerave të vërtetësisë është saktësisht ekuivalent me konjunksionin në mes të as dhe tautologjisë. Kështu që mund të themi shkurtimisht që konjunksioni i as me një tautologji është ekuivalent me po atë gjykim fillestar. Kjo është një veti e konjunksionit. Quhet vetia e konjunksionit me një tautologji, nëse dëni ta mbani në mend ashtu. Pastaj ekziston edhe konjunksioni me një kontradikcion. Për shembull, nëse e kemi a konjunksion një kontradikcion, atëherë edhe këtë mund ta analizojmë përmes një tabele të vërtetësisë, vetëm që në vend se ta kemi këtu një nuk pas ka më vend, vetëm më duhet t'i kopjoj disa rreshta. Nëse e kemi a konjunksion një kontradikcion, atëherë mund ta marrim një tabelë të vërtetësisë, vetëm që tani këtu e kemi një kontradikcion, i cili është i pavërtet. Në të dyja rastet, edhe konjunksioni i një gjykimi a me një kontradikcion është thjesht një, këtu është i pavërtet, siç po mund ta shihni, edhe këtu gjithashtu është i pavërtet. Kështu që i ka dy të pavërteta. Po e shihni që kjo kolona e kontradikcionit edhe kjo kolona këtu e konjunksionit të një gjykimi me një kontradikcion janë saktësisht e njëjta kolon, kështu që mund të konkludojmë që konjunksioni i një gjykimi të çfarëdoshëm me një kontradikcion na jep në vetvete një kontradikcion, të cilin mund ta shkruajmë në këtë mënyrë. Do thotë i kemi dy ligjësi të vlefshme. E kemi
konjunkcionin me një tautologji, e cila na jep po të njëjtën gjykim fillestar, edhe kemi konjunkcion me një kontradikcion, i cili na jep në vetvete një kontradikcion. Ngjashëm me këtë, mund ta bëjmë disjunkcionin me një tautologji në vend të konjunkcionit, edhe disjunkcionin me një tautologji mund ta analizojmë përmes të njëjtës tabelë të vërtetësisë, vetëm që këtu në fund e kemi një konjunkcion në vend se një disjunkcion në vend se ta kemi një konjunkcion. Edhe disjunkcioni në mes të këtyre dyjave është thjesht disjunksioni në mes të këtyre dy kolonave këtu, edhe disjunksioni është i vërtet në rreshtin e parë, edhe disjunksioni gjithashtu është i vërtet në rreshtin e dytë, për shkak se të paktën njëra është e vërtetë. Po mund ta shihni në këtë mënyrë. Kjo na tregon që kjo kolona këtu është e vërtetë në të dy rastet, njëjtë sikurse kjo kolona këtu, tautologjia, që është e vërtetë në të dy rastet. Kjo na tregon që disjunksioni në mes të një gjykimi të çfarëdoshëm dhe një tautologjie është në vetvete ekuivalente me një tautologji. Në këtë mënyrë këtu. Kjo ndryshon nga konjunkcioni. Konjunkcioni me një tautologji po mendoj është e njëjtë me rastin e konjunkcionit. Konjunkcioni me një tautologji na jep po të njëjtën gjykim, kurse disjunksioni me një tautologji na jep vetë një tautologji, nuk na jep atë gjykimin e njëjtë. Edhe gjithashtu mund ta bëjmë disjunksionin me një kontradikcion, që është e njëjta sikurse kjo, vetëm që e kemi një konjunkcion. Edhe këtë një disjunkcion, më falni, edhe këtë mund ta analizojmë përmes të njëjtës tabelë të vërtetësisë, vetëm që tani e kemi një disjunkcion me këtë kontradikcion, edhe disjunksioni me këtë kontradikcion është i vërtet në këtë rast, siç po mund ta shihni, edhe është i pavërtet në këtë rast. Për shkak se disjunksioni është i pavërtet, vetëm nëse të dyja janë të pavërteta njëherësh. Nga kjo po mund ta shohim që A-ja me vlerat e veta të vërtetësisë është saktësisht ekuivalente me disjunksionin në mes të A-s dhe një kontradikcioni. I ka të njëjtat vlera të vërtetësisë, edhe kjo na lejon të konkludojmë që nëse e kemi disjunksionin e një gjykimi të çfarëdoshëm me një kontradikcion, atëherë kjo është ekuivalente me po të njëjtin gjykim. Këtu i kemi 4 rezultate se çka ndodh nëse formojmë konjunkcione dhe disjunksione me tautologji dhe kontradikcione. E kemi këtë konjunkcionin me një tautologji, i cili na jep gjykimin fillestar, e kemi këtë disjunksionin me një tautologji që na jep një tautologji, e kemi këtë konjunkcionin me një kontradikcion i cili na jep një kontradikcion, edhe e kemi pastaj këtë në fund, që na tregon që disjunksioni me një kontradikcion na jep po gjykimin e njëjtë. Po mund ta shihni se si konjunkcioni dhe disjunksioni, kur vjen puna te tautologji dhe kontradikcionet, i kanë si disa veçori të pasqyruara, i kanë disa veçori simetrike në mes vete.